Protesta sot është, nuk e di, e sajta ditë. Është java e dytë. Është java e bojkotit. Është disa da protesta. E dyta janë të gjithë marshimit. Janë të gjithë studentët e mjekësisë në protest. Jeni të gjithë bashkë. Studentët e mjekësisë nga viti 2 deri në vitin 6 janë duke bojkotuar në masë 100% gjithë auditoret. Viti i parë. Për sa i përket studentëve të vitit të parë, një pjesë e konsiderueshme e mirë e tyre na janë bashkuar në protest, madje si një zë shumë aktivi protestës, me pankarta, me thirrje, me çdo gjë, ndërsa një pjesë ende vazhdon të jetë pak në kaosin e fillimit të universitetit. Besoj të gjithë ne kemi qenë student dhe në vitin e parë është pak kaos, nuk e di se si funksionon. Ata janë ende nuk e njohin. Jeni në presion viti i parë? Mos jeni. Patjetër që ndjen presion sepse ligji është i pasbatueshëm dhe për ta pavarësisht. Jo, ligji, por ndoshta nga vitet e tjera. Jo, asnjë lloj presioni, sepse derisa një pjesë e studentëve të vitit parë janë bashkuar neve, pse këta studentë nuk pas kanë ndier presion ose edhe këta pjesë. Jo, studentët që qëndrojnë në auditorin në leksione, jam pro. Këta studentë nëse keni arritur të komunikoni. Atër, me sa un kam dieni dhe sa janë shfaqur në për intervista, të gjithë janë kundër ligjit, të gjithë janë kundër detyrimit vetvete. Por edhe ligji për ta është bërë i pasbatueshëm sepse në nenin 4 të këtij ligji në pikën A dhe B përmendet qartësisht se në momentin që këta student do të bëjnë provimin e pranimit hyrjes në mjekësinë përgjithshme, do të duhet ta nënshkruajnë kontratën. Aso kohe ligji nuk ishte hyrë ende në fuqi, duke qenë se presidenti i Republikës zgjodhi as mos ta dekretoj dhe as ta kthej ligjin, por ta kaloi në heshtje. Dhe ligji i kaloi ato afate dhe ditën kur ishte provimi i pranimit, ligji nuk ishte në fuqi dhe nuk ishte si ti çonte një kontratë përpara. Dhe ligji është i pasbatueshëm pasi vetë ata e shkelin ligjin dhe nuk mund të shkelin ligjin për së dyti, sepse afatet i shkelin nëse u vën një kontratë tani, ligji bëhet shkelet sërish. Duke qenë sa i përket pasi e përmendëm pak edhe në pa filluar pjesën e tarifës. Tarifa doli dje mbase për një zbutje mendoj nga qeveria. Atëherë sepse ishte tarifa që doli ishte 2.5 milion lekë të vjetra. Ndërkohë që me relacion nga vendimi i Këshillit të Ministrave ka qenë 6.8 milion lekë të vjetra. Dhe të gjithë deputetët e Parlamentit të Republikës së Shqipërisë, ato ata që na ndjekin, që ndoshta edhe nuk janë në dieni të për çfarë tarifë është kjo? Mbase edhe nuk e di fare shkollimi. Tarifë vjetore shkollimi për çdo student të fakultetit të mjekësisë. Që nuk do të firmos kontratën. Kur t'i ofrohet. Po. Pra në momentin që nuk firmosin kontratën, duhet të bëni këtë pagesë. Po. Të gjithë deputetët e Parlamentit të Republikës së Shqipërisë kanë votuar me relacionin e VKM-s ligjin dhe kanë ngritur kartonin jeshil duke thënë që kjo tarifë që ne po paguajmë qytetarët e Republikës së Shqipërisë po paguajnë kanë që nga 6.8 milion lek për student në vit. Ndërkohë që tarifa doli nga universiteti tani 2.5 milion lek. I bie të gjithë deputetët e Parlamentit të Shqipërisë janë gënjur hapur sepse kanë votuar për diçka që nuk e kanë ditur. Kanë thënë tarifa është 6.8 milion lek, tarifa e vërtet, ndërkohë që tarifa e vërtet tani del 2.5 milion lek. Cilën tarifë do mbajmë neve? Kjo është një çështje me vete. Neve do paguani. Neve kemi të vendosur, nuk kemi për të paguar asgjë. Okej, do të thonë ajo e vërteta. Ajo është del, duke qenë se universitetet kanë autonomi, ajo është del nga universiteti presupozohet jetë. Por kjo është një gënjeshtër e hapur dhe nëse ne do ta ndjekim këtë, kjo është për të çuar në gjykatë administrative, sepse është janë gënjur deputetët e Parlamentit të Republikës së Shqipërisë dhe është një pikë ekstra për neve nesër nëse duam ta kundërshtojmë.